Faleminderit shumë për pjesëmarrje në sot. Lëvizja fal në kuadër të projektit forcimit transferencës dhe llogaridhënies për reformat, të cilën e mbështet ambasada holandeze në Prishtinë. Sot publikojmë dhënat nga monitorimi i zbatimit të planit vjetor të punës së qeverisë për periudhën janar-shtator 2020. Fol ka monitoruar çdo veprim të qeverisë, të cilën e ka vendosur në planin e saj një vjeçar, duke konsideruar kështu se është interes i qytetarëve që të analizohet puna dhe performanca e qeverisë sot i sa i përket pra realizimit të planit vjetor të punës. Para se Erblin Hoxha nga fol të prezantoj gjetjet nga ky monitorim, kam kënaqësinë t'ia kaloj fjalën ambasadores holandeze në Prishtinë, Karen Lopez. Fjala për ju, zonja ambasadore, nuk di nëse jeni duke u dëgju. Nga tjetërë nështë. Po. Ta shohë e ma për ditë, po. Kini vaj si rësë? Government. This is really a great report, and we are very, very happy that we have been able to support you in your work regarding the issue. Yes. Sorry to interrupt you. I'm the interpreter, so for the moment the translation should be performed consecutive, because the simultaneous interpretation is not provided yet. So I have to stop you while you're talking. So. Until they provide the simultaneous. Excellent. Just let me know when you want me to start speaking again. Okay, I will translate what you said so far. Përshëndetje të gjithëve, më vjen mirë që jam këtu sonte me ju. Faleminderit për mundësinë që kemi arritur që të jemi këtu bashkë. Fatkeqësisht nuk jemi fizikisht duke u takuar, mirë po jemi duke arritur këtë gjë ta bëjmë përmes Zoomit, dhe gjithashtu dëshira që të komplimentoj për punën në qeveri që është bërë deri më tani. Yes, you can continue. Yeah, I cannot underline how important and timely the report is. It is important because it is looking at the government's European agenda in the field of public administration, justice system, and monitoring the extent to which the EU obligations are met. It is important because it strengthens also the role of the civil society in their work to increase transparency of the government and makes clear to Kosovars what the government has actually been delivering for them. Timely because it can also be read in tandem with the publication of the European Commission's Progress Report for Kosovo. This report, together with the Fore Report, will be a useful guide for ministries to see what has been achieved and what more needs and can be done. In our cooperation with Kosovo, in many policy documents, the Netherlands, it says that the Netherlands supports strengthening the Kosovo institutions in order to get them ready for EU integration. I have to stop because I have to interrupt you in order to translate whatever you're saying. Okay. I'm waiting for you to do that. Okay. Dëshiroj të theksoj se sa e rëndësishëm është të kryhet monitorimi me kohë në administrimin publik derisa të arrijen obligimet të përmbushen obligimet e Bashkimit Evropian, gjithashtu edhe që të përmirësohet puna e shoqërisë civile. Gjithashtu raporti i progresit të jetë një udhëzues i mirë për qeverinë e Kosovës. Yes. Yeah.
But what does this sentence mean in practice, supporting the Kosovo institution in order to get them closer to the European Union? Apart from a lot of hard work, it also means tough decisions and delivering on what you have promised. This is actually the key to European integration, the key to why Europe works. We have all agreed with each other that once an agreement on a policy has been made, we go to our member states and implement this in all our member states. The implementation of new laws and regulations internal market make sure that it functions better and that our And delivering on what you have agreed upon is particularly important for Dutch people. Maybe this stems from the past, maybe it's a remnant of our of us being a trading nation, but when we agree something, either amongst ourselves or with our partners, be it in Europe or here, we expect that you stick to your promises and deliver on what we have agreed upon. Sometimes there are circumstances in which things are delayed, things happen which are out of your control, and the agreement needs to be amended. No problem, let's discuss, will be the reaction you can expect from your Dutch counterpart. But let's then make a new plan and see if we are in a position to deliver at a certain point in our time to what we have agreed upon. Ajo që është premtuar, domethënë për personat holandez, për gjithçka që për gjithë institucionin holandez, ne jemi si populli që kur e bëjmë një pajtim, kur e bëjmë një marrëveshje për diçka, ne gjithmonë tentojmë, dëshirojmë të mbajmë premtimet e mirë, po ndonjëherë ka rrethana që nuk i kemë kontroll në dorë tënde dhe marrëveshja atëherë i bia marrëveshja dëshirojnë që të ndërrohet, atëherë s'ka problem ta bëjmë një plan të ri dhe duhet që të shikojmë se a jemi në gjendje të arrijmë ato premtimet edhe na. If you think in that way, take it from me, it is not always an easy position to be in. It does not always win you the first prize in the popularity contest. And also, the Netherlands struggles with this way of looking at the world in its relations with its EU counterparts. But in the end, what is important for us is that results are delivered and promises are kept, because this will not only deliver results for our citizens, it will also bring progress and prosperity and move the European Union forward. Nëse më ndoni ashtu, atëherë nuk është e lehtë, sepse nuk do ta merrni gjithmonë çmimin kryesor, si të themi, në një kontest, në një audicion, nuk do ta merrni gjithmonë, nuk do të fitoni, kurse për palët homologe gjithmonë është e rëndësishme që të mbahen premtimet, dhe më e rëndësishme është që të arrihen rezultatet në mënyrë që të ketë progres dhe perspektivë. And this is what we also hope and wish for Kosovo, getting closer to the European Union. So this is why the full report is so important, because it can help this process. It makes clear what has been done by the government on the reform agenda, but more importantly, what still needs to be done. It helps the government to deliver results. And this is more important than ever. Why? Because the European Commission's progress report on Kosovo states that in the last year, for various reasons, Kosovo has only made limited progress in the EU-related reforms. It will be important for the Kosovo government to redouble their efforts to advance on the European path. So it is time to act, and it is time to act now, and to deliver on the EU reforms. So thank you very much, and I wish you all good luck and wisdom in moving forward. And thank you very much, Paul, for this excellent report, which will absolutely help with what I have said previously. Thank you very much. Shpresa jonë për Kosovën është që të afrojnë sa më shumë atë me BE-n dhe raporti gjithmonë është i rëndësishëm, sepse ajo e qartëson se çfarë është të bërë në
agjendën e reformave, dhe gjithmonë që të dimë rezultatet, sepse kjo vëndodhë dhe raporti i progresit për Kosovën na ka treguar që Kosova ka pasur një progres të kufizuar sa i përket reformave të BE-s, dhe ne duhet që ti ripërvojmë edhe njëherë të ripërsërisim tentimet, sepse është koha që të veprojmë, dhe faleminderit shumë edhe njëherë për këtë raport të shumë të mirë dhe që është një gjë shumë e rëndësishme për ne. Faleminderit. Atëherë din mund të vishti prezentën të gjiturat konkrete, ajo që ka duhet të teksoj, para prakisht, është të gjitha ministrit për disa prej aktiviteteve të tyre, të gjitha ministrit për disa prej aktiviteteve të tyre në kanë të reguar që janë në proces, pra me një fjallë nuk janë realizuar brenda afatit të caktuar nga vetë ato, edhe në si të tila dhe konsiderohen të pa përfunduara, pavarësisht se sqarimet e tyre shtesë do t'jen pjesë e raportit. Gjithashtu, që ka javlin të theksojmë është se pavarësisht se qeveria Hoti ka ardhë në pushtet në qeshorin, fillim të qeshorit të këti viti, në planin vjetor të punës kemi pasër edhe shumë aktivitete koha cila ka qenë të përfundohen edhe gjatë periudës janar-maj, pra para se qeveria Hoti të vinë në pushtet. Blin fjalla për ty që ti tregon në detaje për se cilën ministri. Faleminderit Megi, përshëndetje të gjithëve, faleminderit edhe ambasadores për këto fjalë. Fillimisht Lëvizja fal monitorimin e planit të punës qeverisë ka filluar dhe monitoron prej vitit 2015. Ky është viti 5 që bëjmë një gjë të tillë. Mënyra për më të tregu pak a shumë metodologjinë qysh i nxjerrim këto dhëna, ne shkojmë të marrim planin e punës së miratuar pikërisht pi kryeministrisë për secilin prej ministrive, ata i kanë të vendosur objektivat, aktivitetet e parapame për secilin prej muajve. Dhe në bashkëpunim me sekretarët permanent e dërgojmë pyetësorin një formular specifik ku i pyesim ata nëse ato aktivitetet e parapame janë realizuar apo jo. Qysh e tregoi edhe Megi, shkaku është edhe i pandemisë, shumë prej ministrive na kanë lajmëruar që disa prej aktiviteteve dhe objektiva janë proces, mirë po raportin që ne kemi bë, fokusohet nga janari i vitit 2020 deri në fund të shtatorit të 2020-s, edhe këto janë vetëm ato objektiva të cilët janë parapo të përfundohen, kështu që në ato të cilat janë në proces ka shpjegimin në raportin e detajshëm, mirë po prapse prap vlerësimi jonë merret në bazë të përfundimit apo jo, pika a fundit e përfundimit apo jo. Në GSE e kemi bërë monitorimin e 15 ministrive si dhe zyren e kryeministrit. Në këtë periudhë, në periudhën janar-shtator të 2020-s, nga GSE, pra, GSE 154 aktivitete që janë parapot të përfundohen deri në fund të shtatorit, e kemi po që vetëm 71 aktivitete janë realizu, pra dikur edhe 26% aktiviteteve janë realizu, planit punës qeveris, ndërsa 83 aktivitete, apo në total 54% të aktiviteteve ende nuk janë realizu. Ne kemi edhe për secilin prej objektivave, këto e kemi Ministrinë e Bujqësisë, Pëlltarisë dhe Zhvillimit Rural. Në kuadër të kësaj, në periudhën janar-shtator të 2020-s, kjo ministri ka parapo të realizoj 3 aktivitete, vetëm një prej 3 aktivitete vjen realizu, pra 2 aktivitete ende nuk janë realizu, detajet për më shumë mundin me i po, pra i kemi që 66.6% të aktivitete nuk janë realizu, 33.3% janë realizu, kemi Ministrinë e Zhvillimit Rajonal, tek Ministria e Zhvillimit Rajonal, e kemi të parapame gjithsej 7 aktivitete të parapame për këtë periudhë. Kjo është një prej ministrive cila i ka realizu që gjithë aktivitete në periudhën e parapame janar shtator 2020. Pastaj shkom tek Ministria e Drejtësisë, tek Ministria e Drejtësisë janë parapot gjithsej 25 aktivitete të përfundohen deri në shtator të këtij viti. Janë realizu vetëm 10 nga to, pra i kemi 15 aktivitete që ende nuk janë realizu. Të mundi me pa gjithsej që shëshohem është vetëm 20% e planit punës është realizu nga Ministria e Drejtësisë, ndërso 60% tjetër ende nuk jenë përfundu. Tek Ministria e Financave, shumë që në kuadrët Ministrisë e Financave jenë para pa gjithsej 7 aktivitete të realizohen, nga këto jenë realizu... Mbrojta. Financave nga këto aktivitete vetë jenë realizu 6, ndërso një aktivitet kam betur i pa realizuar ende. Tek Ministria Mbrojtjes i kemi të realizuara 14.3%,
kjo pjesë i bie të jetë nga 7 aktivitete të parapame për këtë periudhë, vetëm një është përfundu, të kemi qartë që secili prej ministrive që po i flasëm e kemi bë pyetësorin nëse aktivitete është përfundu, shumë prej tyre që është shpjeguar më në fillim janë në proces, mirë po të bazu prej objektivave që ata vetë i kanë vendosë, ne e kemi bë vlerësim nëse ato janë përfundu apo jo. Tek Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, këto janë para po të realizohen 5 aktivitete në total. Fatkeqësisht të kemi po që vetëm një aktivitet është realizuar në fund, ndërsa pjesa tjetër ende është e padefinuar në mënyrën e planifikimit të aktiviteteve, nuk ka një indikator të sakt të disa prej aktivitete, prandaj e kemi 20% të aktiviteteve nuk janë realizu, 20% janë realizu, ndërsa 60% ka qenë e padefinuar nëse ato aktivitete janë përfundua apo jo. Tek pjesa e Ministrisë Pushtetit Lokal, Ministria Pushtetit Lokal është një prej ministrive cila i ka parapo nën aktivitete dhe i ka realizu që të gjitha, pra tek Ministria Pushtetit Lokal i kemi përfundimin për periudhën janar-shtator 2020 që gjitha aktivitetet e parapame jenë përfundua dhe i ka realizu, është një prej ministrive që e ka 100% pjesën e realizimit. Ndërsa tek Ministria e Shëndetësisë, ndoshta dhe puna pandemisë, të shohim që të gjitha aktivitetet që janë para po për janar-shtator 2020, asnjë prej aktiviteteve nuk është përfunduar sipas planit punës. Shumë prej aktiviteteve të tilla kanë filluar të realizohen dhe këtu mundi më i po prej secilin prej pjesëve të objektivave dhe aktiviteteve që diku ku është procesi, ka filluar hartimi disa dokumentacioneve të ndryshme që kanë qenë para pome, mirë po në plan të punës deri në fund të 2020-s shumë prej këtyre aktiviteteve është dash të jenë të përfundume, të miratume dhe të përfundume deri në fund të shtatorit, ndërsa nga vetë ministria kemi po që asnjë prej këtyre aktiviteteve nuk është realizuar plotësisht. Tek Ministria e Tregtisë dhe Industrisë e kemi të parapome gjithsej 4 aktivitete, 3 nga to janë realizu, për një ende nuk kemi marrë përgjigje të saktë se është përfundua apo jo, dhe është një prej aktiviteteve cili nuk ka pasur një indikator të saktë, gjithsesi 75% e aktiviteteve të parapome nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë janë përfunduar. Kemi gjithashtu dhe zyren e kryeministrit, në kuadër të zyres kryeministrit janar-shtator 2020 janë para po të realizohen gjithsej 26 aktivitete, nga to vetëm 10 janë përfundu, ndërsa 16 ende nuk janë përfundu. Nëse shohim prej statistikave, realizimi punës për periudhën janar-shtator tek zyra kryeministrit 37% e aktiviteteve vetëm 37% janë realizu, 59% të aktiviteteve nuk janë realizu si pas planit të punës. Tërso 4% janë disa aktivitetet të cilat endë janë proces dhe janë të padefinuara, cilat janë indikator, cilat në tregojnë a është përfundu apo nuk është përfundu. Tek Ministria Arsimit dhe Shkencës janë para po gjithsej tje 22 aktivitete, në total nga to 16 janë realizu, ndërso pjesa tjetër 6 të tjera nuk janë realizu. Tek Ministria Arsimit dhe Shkencës dhe shohën me statistika, 72.8% aktivitetet parapomet për këtë periudhë janë realizu, ndërsa 27.2% të aktivitetet të parapomet për periudhën janar-shtator 2020 nuk janë përfundu si pas planit. Tek Ministria Ekonomisë dhe Ambientit, në total janë parapot jenë 26 aktivitete, fatkeqësisht të kemi po që vetëm 5 prej aktiviteteve janë realizu, pra 23% e aktiviteteve të Ministrisë Ekonomisë dhe Ambientit janë realizu, ndërsa 76% e aktiviteteve të parapame për këtë periudhë nga Ministria Ekonomisë dhe Ambientit nuk janë realizu më rana periudhës e të aktuar kohore. Ku flasim tek Ministria e Infrastrukturës, i kemi në total 7 aktivitete që janë parapot të përfundohen, tek Ministria e Infrastrukturës, këta i kanë realizu mrena kësaj periudhe vetëm 2 aktivitetet parapame, pra shohim që 71.4% e aktivitetet parapame për këtë periudhë nuk janë realizu edhe shohim që vetëm 28.5% të aktiviteteve nga Ministria Infrastrukturës janë realizu. Kjo është domethënë të detajshme për secilin prej ministrive, keni parasysh edhe njerë për përsëris këto statistika dhe dona jënë nga pyetësorit cilin ne si Lëvizje Fale kemi dërgu direkt tek sekretarët permanent të ministrive për kace, tu bazu pi planit punës qeverisë edhe planit miratuar, edhe i kemi pyet sa prej këtyre aktivitetet vjen realizu. Pra,
diskutojmë edhe një pjesë ndoshta të shkurt të gjeturave në përgjithësi edhe soi për këtë planifikimit. Ne mendojmë edhe si lëvizje fal shkaku që monitorojmë planin e punës qeverisë nga 2015 kemi pasur që prej vitit në vit edhe planifikimi ndryshon, ndoshta fillimisht planifikimi ka qenë më strikt në kuptimin e afateve kohore për një aktivitet tjetër një muaj, dy apo në tre mujor. Këtë vit e kemi pasur një çështje pak më ndryshe edhe për ne është pak shqetësuese kjo që duhet me diskutu, ku plani qeverisë shpesh herë edhe ministrit ndryshme kanë para po aktivitetet të cilat fillojnë në janar përfundojnë në dhjetor, edhe ka qenë e pamundshme me po nëse plani i punës së tyre është tu realizu apo jo, ku një aktivitet që ndoshta edhe ne konsiderojmë që një aktivitet që mund të përfundohet brenda një muaj apo një tremujori planifikimi aty në ministrive ka njerë ka eskalu muna me thonë deri në një vit, edhe pra ta ne nuk kemi qenë gjendje që se cilin prej aktiviteteve me mujtë me vlerësu si që duhet. Kjo është raport vetëm nën mujor, janar 7-or 2020, në janar 7-or 2021, në janar të 2021, ne do bëjmë publikimin e raportit vjetor të ministrive, e aty besoj që kemi me pas shumë a shumë informata, pasi që shumë prej aktiviteteve të cilat nuk kemi qenë gjendje mi monitoru si përfundim në 7-or, jënë të planifikume të përfundohë në 8-or, 9-or e 10-or të këti viti, edhe pse disa prej aty në aktiviteteve vetëm kanë fillu një janar të këti viti. Do më thonë, kozgjatja dhe planifikimi të kjo plan qeveris e kemi po që është pak kaotik, edhe këto mundemi me diskutu në është edhe pjesa a pandemis e cila kanë diku në realizimin e këty në mirë, po këtë vje puna të planifikimi, në ashon që planifikimi për anës qeveris nuk është adekuat, shumë aktivitetin nuk jënë të përcaktura si duhet në afatet kohore, edhe shpesh herë planifikimi është shablon janar djetor për përfundimin një aktiviteti shumë të thjeshtë. Kështu që na shumë problematik planifikimin si pikë të parë, po dhe si pikë të dytë edhe planifikimin që është bërë nga vetë ata në përgjithësi, si që dhamë vetëm 26% e planit të punës së qeverisë është realizuar rreth kësaj periudhe kohore. Pra 54% ende nuk është realizuar. Këto janë të gjeturat të përgjithshme, ju keni me pranua dhe një informat me detaje së i përket se cilin ministri, edhe aty isheni cilat janë aktivitetet që janë në zbatim e si për cilat janë përfundu, cilat nuk janë përfundu, gjithashtu për se cilin për i ministrive, po dhe në total. Nëse keni nëjë pytje specifike, ndinu të lirë me pytë tashë. Dhe që kjo është në përgjësi qka ne kemi bo monitorimin, që që të regova në janar prap do të kemi edhe një raport vjetor të përgjith shumë për se cilin prej planit vjetor dhe se cilin për aktiviteteve së është përfundu së jo. Pro këto e kemi për se cilin prej ministrive nëse e shohem, edhe kjo është totali për ministrin për kace. Pro, në total, nëse e shohëm vishë për me e posta statistikisht për mbledhja komplet, nga 154 aktivitetet të parapome për periudhën janë në 7-or 2020, 71 aktivitetet jënë përmbush, pro 46.1% e planit të parapome për janë në 7-or është përmbush, ndërso 54%, 53.9% me qenë të sakt, apo 83 aktivitetet nga 154 aktivitetet, të cilat kanë qenë të parapomet përfundohen në fund të shtatorit 2020, nuk jenë përfundu nga informata që i kemi marë nga sekretarë permanente dhe ministrit për kace. Dhe kjo është një raport nën mujor i realizimit planit punës qeverisë. Po. Vëzdes ta një sharem, sepse gjatë kësoj periudhë dhe s'ju që i kemi bërë këto zona është nërru qeveria, a... Pytje me vend. E thashtë edhe në fillim të konferences. Qa ka qenë për neve që ditëshme është konë se pavarësisht që qeveria Hoti ka ardhë në pushtet në qeshort. Këti viti, në planin vjetor të punës, ka pas aktivitete realizimit cilja dhe është para po janar majt, a zonë këtë periudën, para qeveris Hoti. Më përgjigjen që vetë zyrtarët në kanë thonë pse kanë dodhë këj planifikim kështu, sepse kanë qenë punë që kanë mujtë me u përfundu në shta dhe me unise dhe me u përfundu edhe pa qenë qeveria funksionolin
po për neve prapë është të çuditshme sepse një qeveri e miraton planin e saj edhe nuk mund të bazohemi në aktivitetet në retrospektiv që kanë qenë të parapara. Prandaj këtu në shtatë dhe zyrtarisht ju ftojmë edhe vetë zyrën e kryeministrit që kanë hartuar këtë plan edhe në fakt është miratuar prej vetë qeverisë, na japin sqarime pavarësisht se këto aktivitetet parapara para qeshorit fatkeqësisht në shtatë shumica janë të paralizuara. Po për gjitha detajet veç keni më pas edhe më pas se cilla saktë nuk është bën apo. Gjithashtu një prej të gjeturave përveç pjesës parë dhe e pjesa ku praktikisht në 2020-ën në Kosovë kanë qenë tri qeveri të ndryshme dhe kjo është problematike me bë monitorim edhe planifikim, e kemi të qartë. Një gjop tjetër që e kemi nga të gjeturat këtu është një plan legislativ i cili ka qenë i parapom edhe të sidomos të pjesa ligjeve në shumicën e rasteve dhe në shumë prej ministrive, plani legislativ nuk përkon me planin e punës të vetë ministrive. Në më thonë, nëse një X ministri apo plani legislativ i qeverisë është të miratoj X numër të ligjeve, ato numër të ligjeve për vitin 2020 nuk reflektojnë në planifikime që i bën vetë ministria për kacet për miratimin, hartimin aty në ligjeve. Që na shumë që gjatë këti viti, shumica aktivitetit nështë edhe për ndrim të qeverisë, prapë se prapë ministrit e kanë për obligim me vazhdu me nismat ligjore dhe planin legislativ me përmbush, e këto kemi po një ngecë e pak matë madhe ku për vitin 2020 shumë prej ligjeve që kanë qenë të parapara të miratohen nuk kanë fillu draftimin apo konsultimet fillestare. Që që ne mendojmë që tek planin i punës, si dhe mos tek aktivitetet, programin legislativ nuk përkon me planifikime që i ka bo vetë ministria për kace për ato ligje. Nëse u përgjigjëm po, sa duhet. Nëse keni pyetje tjera. Patjetër. Po përmbledhja e totale e kemi domethënë diku 46% të realizuar, ndërsa 53.9, 54% të pa realizuar në total. Kjo është për periudhën janar-qershor, janar-shtator 2020. Kjo vetëm për periudhën nënmujore. Nëse s'keni diçka tjetër, atëherë ju falenderojmë shumë për kohën. Faleminderit shumë. Ne jemi në kontakt. Ne ju dërgojmë edhe këto informata specifike. Komunikata vjen. Komunikata, po. Faleminderit shumë.